Në javën e hapur të vaksinimit masiv të popullatës, njësit lëvizëse janë zhvendosur në zonën e Sukthit në Durrës. Ministrja Manastir Liu, e cila pa nga afër procesin e marrjes së dozave, apeloi për vaksinim në një kohë që rritja e rasteve vizitore është sinjal shqetësues. Java e hapur ku çdo individ plus 18 vjeç mund vi dhe të vaksinohet pranë këtyre strukturave, krijon mundësinë pra që të rrisim mbulesën vaksinale sipas grup moshave dhe të shkojmë aty ku kemi xhepa ende të pavaksinuar. Duke folur për rrezikun e përhapjes së variantit Delta, Manastir Liu tha se është një moment për ndërgjegjësim. Tashmë me alertin e variantit të ri Delta, është një moment i mirë edhe për ndërgjegjësimin, por nga ana tjetër një moment ku secili prej nesh edhe në aspektin pra të strukturave shëndetësore, por edhe për sa i përket qytetarëve duhet të ndërgjegjësohet pikëspari për të mbrojtur shëndetin e vet, por nga ana tjetër duke mbrojtur shëndetin e vet edhe shëndetin e familjarëve. Ndaj nuk është vetëm një përgjegjësi e strukturave, por është përgjegjësi e çdo qytetari vaksinimi. Java e hapur e vaksinimit mbyllet në datën 25 korrik, ndërsa qytetarët mund të marrin një injeksionin vetëm me një mjet identifikimi pranë qendrave shëndetësore si dhe në pikat më të afërta të vaksinimit.